Fillojmë sami dervishin, reciton sami dervishin, vjeshën adheu nga zdrejnë. Reciton e Vita Qoku. Nare zikur shëteo, nare zikur shëteo, gjyshi e më tira beo, krapë krapë shëka shumë me e mi këllu të zu. Tri mëri gjysh lufte sepse kiste e zemër pri hera, lufte tarë gjysh të në pasuri liri të shëka. Reciton e Artion Qeka, vje është në pika gjaku pika mërë. Tingujt vino valë vanë, nga se lësit të shepive, valë të rëkur pa ndanë, dherë të e ndjenja, vje melodia, zemrë ngrojë të e ndizit valë, shpirti ndryqojë nga frenaria, pika gjakun bi blamur, të nxetë të kuqës si zemrë, shekull pas shekull palosu, në faqët dhe apurat të historisë, i freskë në vje në kohë tona, në kohë të gjergjit dhe njërisë. Reciton Leo, Shikoj fusha të gjerë, letina me blerim, që punë kërim, që ka kërë dhe ju imë. Shikoj male të lakën, sorë me të ujë e blokë, o të ka shpetarë me zemër të dua forë. So që futurosi po një, të qërë kënge e bilbili, da jesi pria ime e bukurë si të rata filmë. Recitone Angela Qeka, njërshën kamuni. Flamuri, flamuri kush me qyrë gjaku, shqiponim banë në kajron, për në e ndërin e bajraku, për të gjithë të rëllin në nërmeron, në kruj tingës këndëmbeu, në të shomën në sabenteja, e të rëmerojt me të adhemu në të rëndit të tereja, dhe plaki me eqëm në blërën trime, të lartësojt të dytë të herë, platën së palosën për gjemën time, e bënd të rahe i efë me mderi. Reciton Marinela Sine, vjërshën në Prizren të Dardanisë. Në Prizren të Dardanisë, së trubuan në këvend, dhe kërgët të oskë lipën pes, dhe të brëmë këtë vend. Lajme një amisë në Vrëbës, trajët nuk i fanë shqiptari, këtu jemi gjithë se bota, o kriju e më se pari. Po e Vrëbë e se murë, bërë, se si shkojë zërë, dhe e shqiptarët të rrëfë në murën, lidhën peshën që të tërë. Reciton Kristiana Gjokaj, o to ka mamë. O to ka mamë, o to ka nanë, të parë tane në kalletë, në kalletë fushët pijek, buronjet dhe maje malet kur ishtë qibonja, në kalletë lërën, në kalletë besën dhe burërinin dhe qëndresën, në kalletë shkronjet gjuhën amtarit që njësë rukën në betarit, shtenë vjetë qëtë një për mua, o to ka mamë, më shpirë të gjithë. Reciton Ada Dervishi, vjeshën. A të prit për vjetë e nëmë. Jo, i kam një të listë, alma të tosë të gjënë dëmë, gjithë krim atë e listë, a të prit për vjetë e nëmë. Krim e shtrimë, sushin një, zëmra vumbi një të rëllovë, simële e dhe gjakun, gjërsa krim martetë u sosë. Ajo ti të rojizmi, u dërdojmë s'ke monumenti, dhe pse ka një kurvite, si simbol këtës mbeti. Me pusë zbritja në i linja. Armi ku thiri okupator, për dhe pështuis i thëshin me. E ishi e ngrish në zorë dhe i pashpirë të armi ku shqe. Pra ndaj në kombë më gritë rinja, i do në mami si partizan. Sa shumë në dëshmor jetën e lam, me pusë zbritja në i linja, di hodhi rëngër në gjokës e ta. Reciton sa dje dhe dishi, vjeshe. Sa të bëhe shqipëria. Mje kërbate zëmë bërë, me një frukër në dhe arë, kishte zëmë primërore, piri tokës apërore. Sa në sotë që më nga në kërë amante me gjëllia, sa të kërë shqipërore. Pra ku në shë flakohorë, me një mund të ajetorë, rriti flamurin e vlogë. Zabi ti këtë ndarë, që kishte më nga e fati, pra ku ishë marë që marë. Dëshmor të ateo, jetë avatë ku si rinëse, ku se ateo nuk e mërgjimit, ku ishasë të panelika, ku se disë që të frika, ku se atëve gjithë në mund, ku se në pesë mirë të flamur, ku se në të sombi burë, ku se në forë të në atërë,
është dëshmorja dhe. E të dëgjojnë të një sa dusha ka një? Recitona në isti coku. Në gjiste në tori, djetori me borë, pa hi dhe shpejt qatë më sosë dur, i gjeshje në tori, me zemër e dorë, me pritë të sëllë të tatë e këzimë, se mua më zjojë, jo mikë storja, të jenë për shqipojit burim për më zinë, ditë është në më roshë, për vërshë e shenë të në është dhe ditë është një rinë. Dhe në fundë sa dushe me këtën të flamur të duham shumë. Ty flamur të duham shumë, ti për ne jenë në nebam, për ty qatun të erdim du, o flamur i kushe shkar, këngë jo një honi pe, di qyte dhe fushë mar, për flamur. Ju falenderojmë i dërëtrokitit të formë, i dërëtrokitit të përgjyshme. Bravo, bravo, bravo Shqiptarët e Kalabagës. Ndë që Shqiptarët e Kalabagës në burët, edhe Trikalaja, Shqiptarët e Trikalas, ka shkollë Shqipe. Dëgjoni nga nëzënës në shkollë Shqipe, si kemë neve në njërës. Në drama, ju urojnë gjithë dhe gëzua fezën të namurën të lopë Shqipërinë. Ju përshëndes gjithë. I than Ismail Qemalit, kombi të kërkon në vlorë, për flamurin dhe vatan, ja të vdesim, ja të vrojmë. Api dyrët e Stambolit, qau dalgët e gjellë, duke shin kreshtat e jonit, por si shpat e Skënderbeu. I nisi trimat Kosova, ata pinte saj të shkuar, gjithë fushat dhe malet tona, dimër qenë por në lëzuan. Plaku e puti flamurin, shqiponja u triturua, boletini u ligjurin, për flamurin u betua, 28 nëndori, është të vullë osu në vlorë, gjithë qiptarët, gëzuar 28 nëndori. Jurojë qiptarë, gëzuar 28 nëndori. Bravo, bravo, në këtë një vërë të tonë tonë, më shumë për shkollë për rezidensit e Shqiptarës Kalabagës. Njërë njërë, falem dojë, falem dojë, falem dojë. Në të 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 të